Në fakt, ju në fjallën tuaj e përmendët që Greqia është ofruar të ndihmojë Shqipërinë me dozat për vaksinën. Unë nuk e thash këtë fare, e keni thënë ju, unë thjesht thash që kjo është vërtet. Cilat janë vendet? Nuk e di ç'a bëni këtu kur vini, s'e kuptoj. Domethënë të arrini të dëgjoni të kundërtën edhe ta thoni të kundërtën, unë s'e kuptoj dot se ç'a bëhet këtu. Cilat janë vendet të cilat kanë ofruar ndihmë për Shqipërinë dhe ofrimin e dozave? Unë flas dhe shpjegoj dhe rishpjegoj që këto janë konfidenciale, sepse janë kudo konfidenciale dhe janë për të gjithë konfidenciale, nuk dalin gjitha vendet e negociuara me realitetin, nuk i thonë, ju në fund të konferencës më pyesni cilat janë vendet. Çfarë të them unë shkreti? Si bëhet se punë po nëse s'ka rëndësi, të kemi shëndetin dhe e rëndësishme është që sot fillojmë vaksinimin, po të tjerat me kismet do rregullohen.